Rozalati ka qenë një ndër banorët më të komentuara të edicionit të Big Brother VIP që lan pas. Ndonë se nuk e preku finalen e madhe, ish banorja fitoi shumë zemër në publik, me natyrën e saj sa luftarake, aq të ndjeshme mbi të gjitha me gjithë ngjyrat dhe historitë personale që shpërfaqen në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Por gjatë gjithë kësaj kohe Roza vazhdimisht deklaroi se ishte single. A ka ndryshuar diçka në jetën e moderatorës së fundmi sa i përket romancave? Me sa duket po. Në një bisedë virtuale së fundmi me ndjekësit, Roza hodhi dyshimet se mund të jetë në një lidhje, e megjithatë nuk e ka publikuar. S'ke fajti, je mësuar të ndjekësh personazhin që i publikojnë të dashurit, tha moderatori duke qeshur në pyetjen e ndjekësit, duke lënë të kuptohet se dikush është në jetën e saj. Por ende mister, këngëtari i njohur Stine shpeshherë është përmendur nga ish-partnerja e tij Rozalati gjatë qëndrimit të saj në Big Brother VIP. Së fundi gjatë një intervistë me Benjadën Nishanin dhe Argjira Spancën, ndër të tjera ai ka folur për raportin që ai ka me moderatoren pas ndarjes së bujshme. Artisti tregoi se nuk flet me Rozën, duke shtuar se miqësia e tyre nuk funksionoi. Nuk flasim fare, kemi qenë shok, por edhe në shoqëri nuk funksionoi. Nuk flasim. Tani jam liruar me fol se më parë nuk flisa në intervista, tha Stine duke treguar se ka shkëputur çdo marrëdhënie me Rozën. Kujtojmë që moderatora gjatë qendrimit në Big Brother VIP ka treguar se nuk i pëlqen që partneri i saj i arshëm të jetë një person publik, pasi dëshiron që të jetë ajo stari i shtëpisë.